من الله تمضروع فندريمي بركاته فتم الله عز وجل باش الله ذبكي متتي شوفش من بروفيتين تون محمد عليه السلام من فيلم تر رمضان كلين بيوتيا على يوهد تش كمبيم أوريما دت برغزون نيري تيترين پر هيريان دا أرديان e muajt Ramazanit. Përgjigja është lejohet të urojmë njëri tjetrin dhe të përgëzojmë njëri tjetrin për ardhjen dhe hyrjen e muajt Ramazanit. Argument për këtë është hadithi I profetit a.s. I cili përgëzon sahabët shok të ti të ndëruar besnik ku I thot atyre ju erdi juve një muaj I begat. Në të Allahu I madhëruar ka bërë detyr agjërimin. Në këtë muaj hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e zjarrit, lidhen shejtanët. Në këtë muaj është një natë sa vlera e saj është më e mirë sa një mijë muaj. Kush privohet në kjo natë, ai është I privuari. Hadithi. Pra, ky hadith është asël është origjinë në argumentimin se lejohet urimi dhe shkëmbimi I përgëzimeve për ardhjen e muajt Ramazanit. Allahu ju ruajt, Allahu ju begatoft, Allahu ju dhënë sukses në punë të mira.